Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se u rikthyet në një vlog të ri nga mua Aurela. Për të gjithë ju që nuk më njihni, unë jam Aurela dhe për të gjithë ju që jeni gjithmonë aty duke më parë, mirë se u rikthyet në një vlog të ri. Për të gjithë ju që jeni kurioz ta dini se çfarë bëj unë për 3 ose 4 ditë, ndiqni vlogun. Përshëndetje, tani jemi përgati shumë thjesht sepse do vemi te një dyqan këtu afër. Edhe do vemi të blejmë disa gjëra. Do jetë hera e parë që unë do flas greqisht, që kam shënuar aty tek kontaktet me mamin. Edhe do flas greqisht, do marr sallam, tost, dell tost, do marr edhe pec. Tani vazhdojmë. Jam tek shkallët, hello njerëz, tani jam tek shkallët e pallatit, ja dhe Gabrieli po më pret. Dhe ajo tregoja që mora këtë për të futur ato ushqimet, mos të marr që si gjithmonë. Edhe shikoj çka të shkoqura që kam, do më bie rrugës se s'kam as portofolë kam në Shqipëri. Por do vete babi në Shqipëri dhe do marri gjitha gjëra që kemi lënë. Ja. Ky është edhe outfiti sa për të bërë në dyqan. E rrugës po zbres në disa shkallë dhe do t'ju tregoj në ashtu ku është marketi. Një gjetëm edhe salami, nuk do vete të flas atje, sepse nuk di mirë të flas. 0.99. Kujem për djatë toste, se salamin e marëm. Këtu të gjim pecin, të shikon po gjetëm. Edhe zdim të flasim. Nga i dyqani, sepse s'kishte, kishin baruar fajro. Edhe po ju shpjegoj dolëm do me thënë nga i dyqari, nuk e di sa më kini dëgjuar. Edhe te ka i marketi kemi marrë edhe kart me pik. Hajde kushin gjitë prap këto shkallët që të vemi në shtëpim. Oh, zoti ma. Ska lunë gjithë. Po ti. Ja, edhe kësu të kërë. Qanta me dy gjëra. Me një salam e i dja. Me një salam edhe një dja. Gjëra kanë të përuar. 1 euro e 20. Nuk e dim se sa na ka. E di unë këtë numër që pa 1 euro 20 lepta. Okej. Okay. Ne që po ngjitemi lart, mendova të bëjmë një challenge. Jo sot normal. Për pak kohë do vemi në Jumbo, do blejmë sa gjëra. Edhe mendova të bëjmë atje një challenge. Duhet ta gjeni çka kam menduar, komentoni poshtë. Kush e gjen? Fiton një përshëndetje në videon e radhës. Tani, një mbarua me dhe shkallët, edhe do ikim të bëjmë tost. Bye bye. Tostën, edhe dori me motrën e Suelës. Të kemi. Përëm za tosta, tani kemi futur edhe këto, edhe gati për ti në grën. Tani isha duke edituar dhe vendosa t'ju shpjegoj diçka, pasi kam kapur disa momente të vogla kur nuk kam dalë për të ngrënë diçka me një shoqen time dhe do ju shpjegoj se si unë kaq shpejt kam krijuar një shoqëri këtu në Janin. Pasi këtu në Janin ka shumë shqiptare dhe njerëz që ne i njohim, edhe duhet ju shpjegoj se ku e kam njohur këtë gocën që kam dalë në kafe. Më saktë kemi ngrënë diçka. Okej, okay, pritit tanë, babalare tanë më saktë janë nga njëti qytet edhe njëti fshat edhe njiheshin. Edhe më parë kanë qenë shok fëmijërie edhe tani, edhe kur unë kam qenë këtu, se besoj keni parë që unë kam lindur këtu dhe kam jetuar disa kohë, ata prapë kishin kontakte, rrinim edhe kur ne ishim të vogla me njëra tjetrën, dhe tani që unë u riktheva prapë, e takova, edhe kam dalë për një kafe, siç e keni parë, siç do ta shikoni, edhe vendosja t'ju shpjegoj se ku e njoha unë këtë, sepse jeni bërë pak lëmsh me këtë shoqërinë time që ka shpejt kam dalë me gjithë këtë shoqëri sepse po filloj të njoh pak e nga pak. Tani do vete dhe ne të shtunën, do vete tek shtëpia e asaj edhe do bëj një vlog ku ju do shikoni. Do staj unë pas s'ka dyshi të dalë për të shikoni se çfarë do bëj unë me atë do ju atregoj unë. Tani vazhdoni të shikoni ato gjimet e vogla që kam kapur unë. Shikojni. Shikojni.
Njerëz tani po vemi në supermarket. Tek market ini u atregove herën e kaluar. Hajde. Isha dal me një shoqen time. Edhe ishte era parë që takoja pas shumë vitesh kur ne kemi qenë të vogla, prindrit tani njihen. Edhe takova sërish. Tani do po presim të mbarojnë makinat edhe do futemi te market inin, te kaj marketi që erdhëm edhe me Gabrielin. Një market që ka shumë lirë edhe shumë të mira produktet, këtu në Janin. Ka të përgjitha shtresat e fëpullësisht, përse më tek legje ime është një super i shtrejnë, pa përgjërgjio, ndërsa këtu është marketini që i ka shumë të lirave cilësore. Tani kemi zbuluar këtë, edhe do jemi klient të regull të kësaj, të këti dyqani, sepse i ka shumë mirë. Mustard 89 lek, që në Shqipërisë mund të gjesh kur. Ka shumë gjatë lira. Këtu janë profesionale edhe janë shumë të lira. Shiko sa i kemë dhe Shqipëris ka kur shantë, pasaj këto i kemi dhe në Shqipëri, të janë profesionale për parukeri. Edhe shiko pak sa të lira i shi janë. 1.99, 2 euro dhe me thëmë. Ka gjdo loj në gjyra, është mos të njësë këtu se bësi kur e kam timin. Ej, ta një erda në shpi dhe doja të rëgoj të gjërat, i në kisha marrë të gjërat e papër Gjorgjio dhe më kishin vajtur shumë lekë. Kjo për shumë një gjusëm po, kjo ishte 99, 1 euro. Kjo njërë gjithë ishte 2, ca, 3, varë, kjo më duket ishte 99. Janë ki kirika, kemi marrë këto salamët e përzirë, kemi marrë kosë që është për të thartuar, këtu në... Greqi kemi gjetur se si të tartojmë, ta bëjmë do me thënë kosin qumës të blerin. Êshtë i bler, por duhet këtë shumë i ndyrë edhe bëhet. Kja kjo është kos që tartot edhe kjo është me 3.5% i ndyrë, do me thënë ka shumë i ndyrë. Tani, si që shikoni, jam ullur këtu për një arsye. Sepse dua të përshëndes një ndjekse time, me sa jo më ka shkruar në komente, i pëlqejnë shumë videot e mia dhe unë përcjell pozitivitet. Tani, dua t'i them shumë shumë faleminderit, ajo quhet Fiorella, shumë puthje për ty Fiorella, më bëhet shumë qejfi që videot e mia juve ju pëlqejnë edhe nuk e keni idenë se sa e lumtur ndjehem. Ku lexoj komente nga disa njerëz që nuk më njohin fare dhe thjesht më shikojnë në një video edhe i pëlqen mënyra se si unë komunikoj me ta, i argëtoj, e të tjera e të tjera. Okej, se po kanë gjiton, më falni. Edhe duhet t'i them shumë, shumë faleminderit, si asaj që e përshëndeta sot edhe të tjera e të tjera që më komentojnë çdo ditë. Sa herë që edhe video më komentojnë, ka shumë goca që më komentojnë, më thonë, se është edhe Gabrieli nga pas që nuk rri do të pa folur, më thonë që i pëlqejnë videot e mia, edhe kjo është, kjo më bërë shumë të lumtur, në qofë se ju pëlqejnë videot e mia, mos e hezitoni të më i lini një koment aty po, sepse kjo më motivon shumë për të bërë video sa më të bukura, sepse e kini i den kur ju komenton dikush që asë nuk e nje, asë nuk të nje, po është ka që i mirë, nuk e di, jam në shumë emocionuar. Besoj se të gjitha që më ndjekin janë goca, edhe i dua shumë pa fund, i dua shumë, jini më të mirat në botë. Love you, Fiorella. Më duke të shkrik shtemi, Fiorella. Mos të ngatroj. Në qëfë se dhe ngatroj, dhe shkruaj këtu. Fiorella, love you. Nuk harrova të të përshëndesë, sepse më tha që mos harro të lutem. Shumë, shumë faleminderit për komentet pozitive. Ju dua. Tani do vazhdojmë me vlogun. Tani jam bërë gati sepse do iki në posht, në supermarket, se po më hajt një budallik. As vetë se di se qa pëmahat, as gjithë që ka këtu në shpis pëmahat, ju të rëgjë pak edhe syzat. E reja është bleva këtu, nuk e di ju pëlqin apo jo, nuk e pëlqen. Edhe kam veshur këtë bluzën edhe këtë tutat.
që bëj gjithmonë. Kam luar pak buzët, kam kaluar pak lik blos, edhe gati. Marr edhe këtë çantën, mos marr qese, nuk e di çop dolli ku do marr, 5 euro ka marr, gati. Si që shikoni, jam bërë gati, jam veshur, edhe do dal me mamin, me një shoqin e mamit, edhe me vajzën e saj. Tani kam luer buzga, qërpikët, kam vëmë të vëthët, syzat që i pat edhe i gjëpar, kam veshur këtë edhe këto gjinset që i vesh përpajse gjithmon i kam të preferuara. Por shëndetje të gjithëve, unë jam Mona, mami Aurelës, kemi dalë të dyja sot. Dua të falenderoj të gjithëve juve që mbështesni Aurelën dhe me supportin tuaj që i keni dhënë, me like, subscribe, share. Dhe kur unë lexoj mesazhet tuaja që i thoni Aurela kur do edhësh video, bënem akoma më lumtur. Ju përshëndes dhe ju dua të gjithëve, faleminderit shumë. Bëni sa më shumë like, subscribe, share. Do më falit që i kur zërin tim, sepse jam pak me gryk, me fyt. Me është e ftohur. Dhe kam një ze gjigant. Gjithsesi, besoj se do të pëlqej për të mirë. Jam duke pikturuar dhe kjo është gjendja e duarve edhe e ambientit këtu edhe të shkoni dhe pikturën se çfarë gjendje ka. Tani pastruam duart, jo totalisht, por okay, edhe jo si deri tani piktura, por se kemi përfunduar akoma. Unë do me thënë, kjo është piktura që po e bëj unë.
është përfundimi i pikturës. Nuk është piktura më e bukur që keni para, ama nuk është edhe keq. Këto janë breshka, këto janë dyje, deti, disa guacka edhe rëra. Kjo është piktura që bëra, shpresoj t'ju pëlqej. Hello, tani jam bërë gati sepse do dalim në disa shoqitë e mia, kam veshur këto syzat edhe këto tutat që kam veshur gjithmonë edhe i keni sër parë. Gati. Do vemi në një dyqan që i ka të gjitha produktet, më duhet. Kapele edhe të shoh çfarë do marr. Të shoh. Deri tani kam marr vetëm këtë qiriu. Jo. Hello njerëz, sapo mbritem në shtëpi jam lodhur, jam bërë ujë, më hahet edhe po vdes. Pra, vajtëm në dy dyqane, siç e pat vajtëm në Public, është një dyqan i madh. Që ka televizora, telefona, kishte gjëra për shkollë, kishte libra, e të gjitha gjërat. Ati vajtëm sepse një shoqja ime donte të gjente një dhuratë për një shoqen e saj, sepse kishte ditëlindjen. Edhe ati vdoi më shumë se 2 orë, sepse ajo ishte shumë në më dyshe cilën të mirëte. Vajtëm tek ati te Publiku, mora vetëm këtë. Kësoj e pak, vetëm këto këtu. Edhe këtë e mora, sepse i keni parë që shoqet më dhuruan atë librin me shkrimet, edhe do çoj edhe fotot edhe do i kap me këto kapsat. Kishte edhe vetëm dru, kishte edhe me ngjyra, mendova që me ngjyra do ngjarin më bukur. Edhe i mora me ngjyra. Mora këtë kapelen të ka 1.20, që e mora 1.20, kishte edhe roz, po shiko, nuk është me bukura që kemi parë ndo një herë, po kishte edhe të vogla, po mora këtë të madhen, shiko, nuk më duket fare mirë. Do shta është kështu, do e regulloj, mora këtë të madhen, sepse do të më mbuloj edhe këtej, mos të më zë djeli, mos të bëhem më keqë. Sa s'ka ku të vejnë më. Ok, kështu, e mora vetë të madhe, kishte edhe këshu roz, kishte edhe të vogla, mora të madhen, shiko, nuk është shumë e bukur vajtë, ja dhe syzet e mija. E mora 1.20 atë, kishte edhe të vogla, po ato të vogla, nuk e di, këte e desha, jo për bukuri, po, kishte roz gjatë si shumë fëmi, dhe kjo është një gjyrë më kashtë, më e bukur. Mora dhe të fundit, ju a tërgova dhe atje, këtë qëriun. Ky është super i mirë, vjen një aromë fantastike, nuk e kini iden sa aromë të mirë që mbanë. Nuk e di me qa lulle është, po më vjen që ta ndjeni dhe ju është shumë aromë e mirë, edhe ndesë kur do bide tyrat, ose kur duat të rinë një qëtësi, e të mbajarëm e mirë shtëpia. Këto ishin blerjet që bëra, kjo ishte 1.20. Edhe 1.20 bërën 2.20 këtë të dyja, shumë lirë. Pra në Shqipëri janë rreth 2.400 lekë. Edhe kjo 60 cent, që do të thotë 600 lekë. Nuk ishte shumë. Do vemi dhe në Jumbo, nesër që do hap vlog të ri më duket, edhe do shikoni të vlogu tjetër se qa do blejmë të Jumbo, po të Jumbo kemi një listë shumë të madhe gjëra që do të blejmë. Shihemi më vonë.